Dhe Lurzim Basha u përndoj për rublat ruse në 2021. Abe. Pa. Edhe sot e dim çfarë është ajo, ideja e rubleve ruse. Në, se doli me Gonigarin e sjaroj, se ndryshe nuk të sjaroj. Një se vikim e gjenë gjithmonë kushdo për të bërë këtë që bën Rama. Si shu gjetë për shumbull, në qofë se jo kujtohet, 2020-ën nisi u themelua OFL-ja. Në fakt OFL-ja kishe nisur, por u themelua njësi, si njësi speciale OFL-ja. Për të hetuar këto asetet e palishme të krimit. Apo jo. Dhe përfundojnë sekuestrim makinash, por, në qofë se shteti dhe publiku përfitoj të sekuestrimin e sa makinave, qeveria përfitoj këtë rekrutimin e gjithë kriminelëve të Shqipërisë për zgjedhje. Dhe tani, një vit para zgjedhjeve, ç'a bëhet? Pasi janë rekrutuar gjithë, thonë, hajtë rekrutojmë dhe media. Dhe një mënyrë për të rekrutuar media është pikërisht kjo. Të bëjmë një komision, të hetoj rublat ruse në për media, dhe në përmjet kësaj, ata eliminojnë ose rekrutojnë. Kanë karotën dhe shkopin. Sepse, e them këtë, sepse nuk ka asnjë mundësi që të dalë nga hiqi një propozim si ky, i pa asnjë lloj dokumenti dhe me pretendime false që kemi marrëveshje dhe ka dhe kërkesa, nuk ka asnjë kërkesë. Çështja e dezinformimit ka kohë, që në kohën e Brexitit, që diskutohet që dezinformimi, ndërhyrja ruse në përmjet dezinformimit e tjera e tjera, ndikon demokracitë. Apo dhe shtetet tjera armike. Asnjëherë në një komision parlamentar për këtë, në qoftë se nuk ka dyshime. E dyta është, ai ka mjetet qeveria për ta hetuar këtë ndikimin rus dhe përfshirjen e financave ruse dhe kineze në të dezinformimin në media dhe në politikë? Sigurisht i ka. I ka. Po çfarë kemi tatime? Po çfarë kemi kontrollin e pasimit të parave etj etj. Po çfarë kemi në gjithë këto hetimi financiare gjithë këto po çfarë janë? Kjo është shumë e thjeshtë. Se ti janë subjektet që janë të objekti kësaj gjëje, janë mediat dhe politikanët, dhe kuptohet dhe ka qëndrimet e tyre nëse kanë apo jo një ndikim rus, një influencë ruse. Ne unë nuk besoj se ne e vuajmë një influencë ruse, këte e vuajnë vende që kanë një popullsi pro-ruse, një tradit pro-ruse, ose pro-lindore shumë gjatë. Shqipëria nuk hynë të këto vende, sidomos në 30 vitet e fundit, Shqipëria nuk ka pas asnjë shenjë të tillë. Por kjo është përdorur elektoralisht gjithmonë me sukses, sepse në shoqërinë shqiptare, orientimi pro-perëndimor e bën që të refuzojnë çdo njeri që dyshohet se ka një lidhje të fshehta me perëndimin, me lindjen. Me lindjen. Kështu që kjo mund përdoret elektoralisht në radhë të parë. Ti kështu e shef, okay. Dhe për të eliminuar mediat e padëshiruara, përderisa nuk janë përfshirë mediat si grup interesi në diskutim. Përderisa është bërë një procedurë e fshehtë, sekrete. Ska ende një draft, ne e kërkuam. Përderisa do krijohet një komision parlamentar i posaçëm për të hetuar një problem që nuk ekziston. Po çfarë është? Po çfarë është ky problem? Ekziston, ndjen njëri këtu që ekziston një problem i influencës ruse këtu në Shqipëri që po destabilizon vendin apo influencës kineze? Teksa ti flet, më kujtua edhe diçka, Anton, ç'është e vërteta, me që përmendë rublat ruse të Lulzim Bashës, ka qenë një takim i organizuar nga ambasadori amerikan Yuri Kim. Duhet ketë rreth mbi një vit e gjysmë. Me Spakun. Që shprehu një shqetësim, po ka qenë një takim ku ishte Birida Tabaku, jo gjithmonë për çështjen e financimit rus. Po po vajtë në PD dhe tha që ka dhe media që financohen nga burime të dyshimta. Ishte një lajm që doli po më mirë. Në mënyrë informale nga takim. Ai ka ajo shkoi në Spak për të bërë të hetim etj etj. Nuk ka mjetet janë të mund të ketë media që mund të financohen nga burime ruse. Në qofë se ka media që financohen nga burime ruse, ne duhet ta shohim e para një nuk paragjykojmë nëse këto burime ruse janë patjetër për të destabilizuar vendin, se mund të jetë një shoqatë ruse që bën pamirësi, s'ka asnjë gjë të keqe. Por edhe në qofë se ekzistojnë këto media si sot Yuri Kimi, që pastaj do ri blof çdo gjë, çdo pretendim për rublat ruse, se ajo nisi për PD, por pastaj tha ka dhe media, me Gonigari do ri blof të gjitha këto dhe nuk u përmendëm se hapim njëri gojën. Okay. Sepse u pa që gjithë çështja e rublave ruse ishte një çështje e investuar nga Edi Rama. Ne e dëgjuam për të parë pasi e investoi Edi Rama. Dhe kjo çështje e pranoi me Gonigari fajsinë vet për të çështje dhe kjo është e mbyllur. Tani e zëm se ka. Ne kemi të gjitha strukturat shtetërore. Pra s'ka nevojë për një komision posaçëm. Komisionet e posaçme ngrihen kur përball ka njerëz që kanë një imunitet caktuar, kanë një detyrë të lartë që nuk mund të jetosh thjesht me tatimet edhe me këto struktura shtetërore.
Pra, ose kur ka një prapje, aq të gjerë, sa duhet pa tjetër të marrësh masa emergjente. Këtu mund të ketë në media që ne se dim, që ne se kuptojmë që nuk ka fare influencë, që mund të ketë para ruse. Kush, kjo s'është një problem? Ku është kjo problem në Shqipëri? Mirë, pra e kuptoj që ti ne nuk kemi përballë problemet e tua për këtë. Shqipëria nuk rrezikon destabilizim nga, okay. nga para ruse. Ska, si që...